zhvillon konferencë me gazetarët në sallën Azim Hajdari, seli e Partisë Demokratike. Pra, njoftimi zyrtare që në 13:30 Berisha pritet të mbajë konferencën për shtyp. Okej, okay, Engele, shumë faleminderit për raportimin. Kam sërish kolegun Bled Koka. Bled, patë një shpudje, po jo, nuk ka problem. Pra, okej, okay, po diskutonim lidhur me ato që nuk është fest, është ajo çfarë po ndodh, por nga demokratët po pritet me muzikë edhe me fest madhe. Apo e kuptuash me kjo? Shiko, demokratët nuk janë humbur asnjëherë besimin tek lideri i tyre, pavarësisht, si më thënë, dosjeve të stisura dhe akuzave të stisura. Paktën kjo u bën derë, sepse realisht koha në një farë mënyrë po jep atyre të drejtë dhe besoj që deri në fund kjo gjë do të ndodhë në këtë mënyrë. Nuk e di. Po dëgjosh, bleti më shumë okay, dëgjosh, nuk jemi totalisht në rregull bashkë. Ndoshta ke ti ndonjë interferencë, bëson po. Është interferencë kanali tjetër të Euronews-it, me të thënë. Okej, në rregull, besoj, do rregullohet më njëherë nga regjia. Blet, tani duhet pyes pak, çfarë ndryshon në strategjinë e Partisë Demokratike, në fushatën e Partisë Demokratike, ndryshon diçka tani me lirimin e Berishës? Po patjetër që po, sepse unë e kam thënë dhe më herët, ata që kanë arrestuar Sali Berishën kanë bërë një kanë nuk kanë llogaritur më saktë momentin e lirimit të tij, sepse ishte e sigurt që kjo gjë nuk mund zgjaste në pafundësi. Pavarësisht se sot ka shumë njerëz që thonë ja që ose si më thënë bëjnë të pyetjen retorike ironike në raport me drejtues të PD-s, që pra drejtësia funksionoka. Unë nuk kjo nuk më impresionon fare. Tu kemi realisht një betejë të njeriu dhe të një force politike e cila e ka denoncuar mënyrën se funksionon reforma në drejtësi dhe që është viktimë ndoshta pikërisht për këtë lloj mos pajtimi që ka patur kjo force politike dhe mbështetjes së forcës politike me mënyrën se është bërë dhe si janë ndërtuar institucionet e reja drejtësisë, të cilat sot praktikisht, më thënë, janë detyruar të kafshojnë atë që vetë kanë spërkatur në mënyrë të mendoj realisht pandershme. Pra, unë nuk jam kundër gjyqit, unë nuk jam kundër drejtësisë, por kur drejtësia dështon që në gjenezë dhe qëndrimet dhe veprimtaria duket qarta se që më shumë se sa për drejtësinë duken si aksione parapolitike, të cilat favorizojnë njërin forcë politike në dëm të tjetrës, kjo pastaj realisht është shumë e rrezikshme për demokracinë. Kjo sa i takon komendit për drejtësinë. Ndërkohë sa i takon aksionet politike, mendoj që realisht kjo është një tjetër gur kilometrik që Sali Berisha ka marë si pasojë qëndresës e tij që prej momentit kur ndodhi edhe skizma e madhe. Ke parasysh pra, mjafton të rikthehemi pak në kohë, dy vite më parë, gjithë e jepni për të humbur Sali Berishën dhe për të shpartalluar politikisht, ndërkohë që sot e shohim se si pak nga pak, 8 janari i famshëm ishte një moment tjetër krize dhe pike erret për historinë e Partisë Demokratike, dhe po të shikoni, zoti Berisha në aksionin e tij politik dhe në stabilizimin, po e quaj kështu, të figurës së tij politike, ka ardhur në mënyrë crescendo, dhe ky është një momentum tjetër. Një momentum i cili pa diskutim që do të shkirojë energji të reja, e cila sigurisht duhet fokusohet tashmë tek organizimi i Partisë Demokratike për atë që është një betejë realisht shumë delikate, ajo e zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Sigurisht që zoti Berisha kishte vështirësitë veta në adresimin dhe në organizimin e partisë, duke qenë i arrestuar në banesën e tij për një vit, dhe kjo realisht s'mund ka pasur reperkusionet e veta, por që gjithsesi duhet të them që edhe zoti Berisha tregoi që edhe i mbyllur, edhe i lidhur këmbëtuar, sërish ai është në gjendje dhe është në gjendje të prodhojë politikë. Imagjinoni tani se çfarë mund të bëjë zoti Berisha, një fuqi politike me eksperiencë të padiskutueshme i lirë. Okay. Pra, unë mendoj që pa diskutim që dëshojmë një verb tjetër politik të Partisë Demokratike, dëshojmë një tjetër marsh të Partisë Demokratike, e cila, si më thënë, nuk është sforcim, por është, si më thënë, vjushmëria e asaj që ka qenë aktiviteti deri më sot. Biles dhe po bëja një analizë dhe po kuptoja se çfarë efekti kanë qëndrej protestat e Partisë Demokratike. Shpeshherë i vjet pikpyetja, a arritën ato diçka, a prodhuan diçka me aksionin dhe me artikulimin, dhe unë mendoj që realisht jemi në kuadrin e një seri e protestës të cilat vetë vete edhe në aspektin fizik janë një lloj rezonance mbi një urë e cila kur arrin pikën kritike e thyen urën. Rezistenca është rezonanca dhe ura që do të thyet logjikisht do të duhet jetë ura e rivalit politik të Partisë Demokratike që është majoranca aktuale.
Okej, okay, na bashkohet në këtë bisedë së bashku me kolegun Bled Koka dhe zoti Andri Çabani nga Nisma Thuri. Zoti Çabani, kënaqësi që u bashkova këtë bisedë me kolegun Bled Koka, besoj e dëgjova analizën e kolegut Koka.